Sa është e madhe mëshira e Zotit xhaleshanuhu, dietarët islam, duke u bazuar në fjalët e pejgamberit alayhis salam, thuan që mëshira e Zotit xhaleshanuhu është e tepër e madhe, saqë edhe krijesa e cila është e nxjerrur nga rahmeti i Zotit xhaleshanuhu dhe është e mallkuar, që është shejtani alayhi lane, në ditën e llogaridhënies do të ngritet duke shpresuar që mëshira e Zotit xhaleshanuhu do ta ngrisë trupin e tij, duke shpresuar që mëshira e Allahu xhaleshanuhu ta kaplojë edhe këtë krijesë. Aliu radiallahu anhu ju drejtohet shokëve të tij duke u thënë: nëse llogaria, hesapi im do të ishte në dorën e prindërve të mi, unë nuk do të pranoisha që llogaritë të mbante nana dhe baba im, nga se e di se mëshira e Allahu xhaleshanuhu është më e madhe se sa mëshira e nanës dhe babas tim. Besonte bindshëm se Allahu xhaleshanuhu e ka mëshirën e madhe, dhe ku prek mëshira e Allahu xhaleshanuhu nuk mbet krijesë pa mu udhëzuar në rrugën e drejtë dhe pa mos qenë lumtur. Mëshira më e madhe që do të jetë tek njerëzit është mëshira në ditën e llogaridhënies. Thot pejgamberi alayhis salam, në ditën kur njerëzit, një grup do të shkojë në xhennet e një grup tjetër në xhehenem, pejgamberi alayhis salatu wassalam nga mëshira e tij i drejtohet Allahu xhaleshanuhu me fjalët: Zoti im, ki kujdes, ki mëshirë ndaj mëkatarëve të ummetit tim, ndaj gjinahqarëve të ummetit tim. 3 herë radhazi Allahu xhaleshanuhu i thot pejgamberit alayhis salatu wassalam: shko dhe nxirr nga xhehenemi një numër të caktuar të besimtarëve tuaj. Pejgamberi alayhis salatu wassalam shkon dhe i nxjerrën, por përsëri mbesën shumë në xhehenem. Ndërmjetësojnë me laiqet ke Zoti xhaleshanuhu që shumë nga besimtarët, nga muslimanët të nxirret nga xhehenemi. Ndërmjetësojnë edhe xhenetlit tek Zoti xhaleshanuhu që një pjesë nga xhehenemlit prej muslimanëve të dalin nga xhehenemi, dhe më fut Allahu xhaleshanuhu intervenon me mëshirën e tij duke thënë: ndërmjetësuan pejgamberët për mëkatarët, ndërmjetësuan me laiqet, ndërmjetësuan besimtarët e mirë xhenetlit, sot do të ndërmjetësoj edhe une. Urdhëron melekët që kujdesen për xhehenemin që çdo njeri që ka një atom iman në zemrën e tij të nxirret nga xhehenemi, dhe Allahu xhaleshanuhu i mëshiron edhe këta njerëz. Të nderuar besimtar, mjafton për mëshirë të Allahu xhaleshanuhu se ai xhennetin e ka emëruar me mëshirën e tij. Ata të cilët besojnë dhe veprojnë punë të mira, Allahu i mëdhëruar do t'i fuse në rahmetin e tij, respektivisht qëllimin e ka në xhennetet e tija. Lut Zotin xhaleshanuhu që të na udhëzojë në rrugën e drejtë, na boje kamgulës në të vërtetën, dhe inshallahu taala veprat dhe fjalët tona të jenë khalis, mukhlis për hir të Allahut xhaleshanuhu. Wa yaqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin.